Një dit para nisjes së aksionit kundër informalitetit, në Fier dhe në Elbasan dynden përfaqësues të subjekteve tregtare. Në Fier pritja nis prej orës 3 mëngjesit, ku qytetarët janë vënë në radhë pas ditësh sorollatje, pa mundur të mbarojnë punë. Ata kërkojnë shtyrjen e afatit të aksionit ose që QR të shtojë sportelet. Ora është era 3 TV, edhe sot mëngjes u ka marrë në orën 3:30, edhe jemi në pritje. Mund të vijë nesër edhe pasnesër ata aq numra deri në 10, 11, pastaj thonë hajde në nesër. Keni kohë që keni hapur biznese apo e keni hapur tani? Kemi biznes të ri. Arrita tek 19-a, prap nuk merrni radha. Premten arrita tek 17-a, prap nuk merrni dot radha. Kemi bavi një nat zap në sportin tjetër. Ku do vemi? Ai kanë afat të gjor, nesër më mbyll dyqanin unë, çfarë do bëj? 33-ta, që nuk dhe me si u regjistrova. Vim të marr prapë. Qoftë sti afati më mirë do bëse gjuna dhe popli. Edhe unë po bëj pufare, po riktu. Kam tre, të jente, të prindën, dhe në një gjysmë të natës. Në Elbasan qytetarët pohojnë se janë në radhë për të paktën 3-4 orësh dhe presin të gjithë të mbarojnë punë brenda ditës. Dierdha në Greqi. S'kam qenë këtu. Sa kohë ke që qëndron? 2 orë. Tash kam 4 orë këtu që pres. Edhe nuk t'japin rrugë, nuk merret vesh se çfarë. Pres për burazin, jam zarr radh, jam tharri këtu, ka njerëz. Sot na kanë ardhur ato tatimuan që thon duhet kjo, duhet kjo, duhet atje. Ke dyqanin, ne vim tu presim radhën. Fluksi para zyrave të QKR-s vjen vetëm një ditë para aksionit të gjerë të cilësuar nga qeveria si lufta kundër informalitetit, që pritet të shtojë arkës së shtetit rreth 330 milion dollarë.